Kryetari i Bashkisë së Durrësit, Vangjush Dako, ka pritur në një takim të veçantë kryetarin e prezencës së OSB-s në Shqipëri, Florian Rauning. Kryebashkiaku i Durrësit, Vangjush Dako, i ka bërë një ekspozet të shkurtër resurseve ekonomike dhe turistike të qytetit të Durrësit, duke u shprehur se me reformën territoriale, tashmë Durrësi me një shtrirje më të madhe nën administrimin e bashkisë, do të ketë më tepër potencial zhvillimi në të gjitha fushat, sidomos në sektorin turistik. Ndërtimi i zonave të reja kërkon përmirësim të infrastrukturës, kërkon shërbime më të mira, pastrime, gjepërim, sepse edhe kërkesat e atyre janë në rritje. Kështu që po mundohemi gjejmë ato të mesme në art për të kënaqur dy palët, edhe rritje e pavësisë, po edhe shërbimi që jave. Nga ana e tij, kryetari i prezencës së OSB-s, Florian Rauning, u shpreh se qyteti i Durrësit është një pikë kyçe në të gjithë rajonin e Ballkanit dhe ka potenciale të mjaftueshme për të qenë një urë lidhëse mes Europës lindore dhe asaj perëndimore. Lidhur me zgjedhjet e ardhshme vendore, Rauning u shpreh se administrata shqiptare ka përgatitjen e duhur teknike për të zhvilluar zgjedhje korrekte të ndershme dhe në standardet e kërkuara. Durrës jo vetëm për Shqipëri është një hyrje apo një port, tamam, po është edhe për rajonin, po edhe më tutje në për Evropën lindore, ka potencial të jetë një urë lice midis Evropës perëndimores dhe Evropa lindore. Prandaj më duket këtë procesi i Berlinit që po zhvillohet tani, është shumë rëndësishëm dhe Durrës mund të jetë një pikë kyç, jo vetëm në Ballkan, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në gjithë rajonin e Ballkanit, çfarë konsiderojmë pozita, që është pozita geografike shumë e favorshme, po edhe infrastruktura që po ofrohet, apo mund të ofrohet potencialisht. Për zgjedhjet jam i bindur që jo vetëm në Durrës, po në Shqipëri, administrata është përgatitur, apo ka potencial të bënë, të zhvillon zgjedhjet të mirë nga ana teknike, si që kemi parë me zgjedhjet parlamentare të kaluar, dhe kuptohet që me ndryshimet në reformën territoriale duhet të ca adaptime, po jam i bindur që teknikisht të gjithë administratat të jetë përgatitur për të bërë zgjedhjet sa më të mirë që ka mundësi. Më pas kreu i prezencës së OSB-s në vendin tonë Rauning, në shoqërinë e kryebashkiakut Dako dhe disa deputetëve të Durrësit, bëri një vizitë në drejtorinë e policisë kufitare dhe migracionit në portin e Durrësit.